Jeni zonjë, si kaloni? Mirë, faleminderit. Po ju Si quheni? Bafie. Ju kujdeseni, jeni zonja e luleve këtu? Po, Në klasë? po. E keni pasion lulet? Po. Kam shumë me qef, i kam pasion, punoj me të. Si kujdesesh për to, përveç se i vadit? I ven në kohën që vihen, vaditen, prashiten. Cila është lulja jote preferuar nga të gjithë këto këtu? Nga të gjitha këto këtu, të gjitha lulet të preferuarat janë, po më të preferuarat janë kjo e bardha, e kuqja, dhe është një tjetër aty rozë. Tani do më mësosh dhe mua pak si të vadis lulet? Pa tjetër, ja, Hajde. Tani duhet ta bësh kështu të butë apo ta bësh të fortë? Bu që mos i prishish. Të butë, si një shi. Si një shi ti ike. Si një shi ti ike. A i këndon luleve? Ka ndonjë këngë për lulet? Lulet ta thonë sa du, po. Apo nuk e zë?